ne nuk kemi asnjë instrument për të hequr video vetë. Autoriteti i medjeve audiovizive ka nisur një bashkëpunim me platformën TikTok për të ndihmuar qytetarët të raportojnë video që kanë përmbajtje të rrezikshme dhe të dëmshme, sidomos kur përdoruesi janë fëmijët apo adoleshentët. Mjafton që linku t'i dërgohet online AMAS dhe aty një komision i posaçëm i kontrollon nëse vërtet kanë shkelje. Sot për sot, AMA nuk monitoron platformat e shpërndarjes së videove, por vepron vetëm në bazë të ankesës së qytetarëve. Raportohen në platformën TikTok vetëm ato video, të cilat verifikohen pas analizës se janë në shkelje të ligjit. Deri më tani janë bllokuar 36 video me përmbajtje problematike. 10 video me pamje të drejtë për drejta të dhunës. Një video me gjuhurrëtie për shkak të orientimit seksual. Një video për diskriminim fetar, dhe besoj se këtu të gjithë jemi dakord. 8 video për pamje audio të drejtë për drejta veprash penale. 10 video për ekspozim të fëmijës ndaj pornografisë, narkotikëve, alkoolit, duhanit, dhunës. 9 video për nxitje dhune apo nxitje urrëtie. Shifrat më të larta të raportuara dhe njëherë është të bllokuara janë shënuar nga kompani që ankohen për të drejtën e autorit. Janë 355 video.